Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Bledi Çuçi, zhvilloi një vizitë në disa stane të fshatit Linoz, në njësinë administrative Shëngjergj, nga ku u shpreh se për të mbështetur plektorinë do të ketë një paketë të veçantë vitin e ardhshëm. Nëse me Qumshin thjesht mund të vazhdojmë subvencionimin më shumë për t'ju arritur ju ndihmë për mbijetesën këtë rast në Qumshit, për pjesën e mishit, për pjesën e tufës. Ajo është një mundësi shumë e mirë që krijon dhe vlerë. Kemi një strategji që me subvencionet edhe me ndihmën për vitin tjetër dhe vitet në vazhdim ta fokusojmë ke blektorie. Për herë të parë disa stane të kësaj zone malore janë elektrifikuar me panele fotovoltaik dhe kanë ndriçim për të mërmbushur nevojat e tyre. Po kështu janë pajisur me tualete, me dushe që ngrohen me dru, sop gatimi, si dhe bidona cilësor, për transportin e Qumshit në Baxhon që ndodhet aty pranë, gjatë bashkëbisedimit me blektorët dhe përfaqësuesit e organizatës që ka zbatuar këtë projekt, ministri Çuçi tha se është më rëndësi që ky model të përhapet edhe në stane të tjera të vendit dhe se Ministria e Bujqësisë është e gatshme të kontribuojë në këtë pikë.